thot kam bën një jetë e shfrenuar a më falet. E kaluar nuk po më le të qet. I lutem më kështu diçka. Ke bërë të shfrenuar, do të më pendu. Mirë se vjen në grupin e të penduarve. Dera e Allahut është e hapur. Oferta e Allahut është e hapur. Dhe nuk ka kush që, domethënë, ka mundësi me të ndalë nga pendimi apo me të thënë se nuk pranohet pendimi. Absolutisht. Sado që ka qenë jetë e shfrenuar, sado që ke bërë telash dhe probleme të kaluarën, don më pendu, rruga është hapur. Mundesh më pendu. Fakti që puni është keq është mirë, por nuk duhet kjo keqardhje me të shpije deri në zhgënjim dhe dëshpërim. Sikurse nga njëra shejtani e keqpërdor keqardhjen e njeriu për mëkate të caktuara që janë zhgënim, do të bëjë më pendu. Çka kumbone s'ma fal Zot, e kjo është e keqe. Do me menu njëri se Allahu s'ia fal. Kjo ka pasur me kuptim me vëmendje, me vendos disa vija përfundit këtë mos më harru kur. Njëri me menu se Allahu s'ia fal gjunat. Është më e keqe se ke gjuna që ke bu. Nëse nuk duhet me menu kështu. Allahu i ka hap dyert, Allah po të fton më pendu. Pendohu. Elhamdulillah që të ka ardhur mendja harë më pendu. Kjo është hajër. Prandaj e kaluara ka ndodhur ajo. Ka qenë gabim, ka qenë shem, mëkat, ndodhin këto gjëra, për rëndësisht me hiq dorë nga veprimi më të tjershëm me punë të këqija dhe me u pendu dhe me u kthy tek Allahu te bareke ve teala.